Shqiptarja vetme që merr vëmendjen e yllit të telenovelave spanjolle. William Levy I shkruan mesazh aktores së humorit. Yllit telenovelave spanjolle, William Levy ka bërë për vete femra dhe të gjithë ëndronin atë, por vetëm një shqiptare ka arritur të tërheqë vëmendjen e tij. Bëhet fjala për aktoren shqiptare Delinda Disha, e cila ka marrë një mesazh nga William. Kjo fundit e kishte bërë tag aktori në një postim të filmit ku Levy ka luajtur dhe ai ktheu mesazhin duke I shkruar: "Përshëndetje, Delinda tregoi mesazhin aktorit në Insta Story."